Pori kam dëshirë shpirtërore dhe obligim moral, vëllëzror dhe kombëtar, që nga zemra ime krijuese, nga shpirti artistik, ta falenderoj shumë televizionin kombëtar të Macedonisë, përkatësisht redaksin e programit në gjuhën shqipe, që nuk më harroj, më nderoj, dhe në këtë mënyrë do të më shënoj 40 vjetorin e punës dhe të krimtarisë sime. Prandaj do të jem mirënjohës deri në frymën e punit të jetës që keni ndërmarrë këtë aksion shumë njerëzor dhe shumë vëllazëror. Aktiviteti im muzikor ka filluar së herët që nga fëmijëria e hershme, por dal nga dal, duke depërtuar në programet shkollore, dhe në përgazmentet popullore të vendlindjes prej nga unë kam lindur, sepse unë kam lindur në një fshat të Malsisë Gollakut, që quhet fshati Tuxhec, përkatësisht komuna e Kamenicës. Talenti im i trashëguar brez pas brezi nga prindërit e mi dhe nga dajllarët e mi, shumë shpejt i ruan vesh mësim dhënësve të mi, arsimtarëve të mi, dhe ata vazhdimisht me angazhonin në programet shkollore. Dhe kështu lindi talenti im vërtet u zbulua dhe u fabrikua më vonë në profesion jetësor. Kështu që si nxënës i klasës 6 fillore në vitin 1963 në një manifestim kulturor të komunës së Kamenicës ku merrin pjesë 74 shkollat e fshatrave, unë atëherë zura vendin e parë në atë festival me këngën e Haredin Pashës. Kështu që dashuria ime ndaj muzikës, në veçanti ndaj këngës, vinte gjithnjë e më shumë duke lulëzuar dhe duke ushtuar. Kështu që, me mbarimin e shkollës fillore, unë u regjistrova në shkollën e mesme të muzikës në Prishtinë dhe prej aty fillova ta parkoj edhe matutje profesionin dhe talentin tim. Por, talenti im i ra shumë shpejt në vesh kompozitori dhe etnomuzikologu shumë të njohur shqiptar dhe të Kosovës, të ndjerit Lorenz Antoni. Dhe ai, me të dëgjuar për talentin tim, më ofroi ofert që të pranohem si këngëtar i rregullt i Radio Prishtinës atëherë, ku bëra shumë incizime për Radio Prishtinën për të vazhduar pastaj edhe me incizimin e disqeve të gramafonit apo plakave të gramafonit,
dhe disku im i parë u publikuar në vitin 1968, përkatësisht aty ishte kënga dominante, kushtuar 500 vjetorit të vdekjes së primit dhe heroit ton kombëtar legjendar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Pra, është fjala për këngën Prynë Murlani me Stuhi. Atë botë, kjo këngë bëri i hënë shumë të madhe në çdo familje shqiptare, gjithë kund ku bukës i thuaj bukë dhe krypës i thuaj kryp, aty je hënë të fuqishëm edhe kënga për Skënderbeun edhe zëri i im, ku unë jam krenar, sepse ky disk atë kohë është shit mbi 300.000 ekzemplarë. Rekord ky që i ka thyrë të gjitha rekordet e botimeve të incizime shqiptare në ishtrohet e shtetit të atëhershëm Jugoslavë. Disa festivale, aktivitete të ndryshme, ku
prej festivaleve ndërkombëtare do t'i veçoja 5 herë kam qenë përfaqësues në festivalin ndërkombëtar nga Kosova, ku në veçanti do t'a dalloja festivalin evropian, ku me primadonën tonë, zonën Nezhmi Pagarusha, kemi kënduar këngën në duet, ku po shkon më rrushja lales. Pastaj kam marrë pjesë disa herë në festivalin Akordet e Kosovës, kam marrë pjesë në festivalin në Kosovare Këndon, në festivalin e folklorit në Glogovc, por nga gjitha paraqitjet e mia, ato që janë më emocionale për shpirtin tim si krijues dhe këngëtar, janë rasti me 1996, kur Bashkësia Islame e Kosovës më përcaktoi mua si të vetmin përfaqësues kosovar që të këndoj në Shkodër këngë fetare me rastin e festës së Bajramit. Dhe aty unë u paraqita me një ilahi që i kushtohej lindjes së profetit Muhammed. Aty ishte një kujtim i veçantë për mua. Kujtimi tjetër, cili nuk shuhet ku në shpirtin tim, është rasti i 99 vjetorit të kongresit të alfabetit të mënastirit, ku unë isha musafir nderin nga Kosova dhe u prezentova me dy këngë të mijat personale që i akum kushtuar djepit të kulturës këmtare, pra mënastirit legendar dhe heroik. Thank you.
kongres të alfabetit, me shtyp shkronje në qytetit. Me kongres të alfabetit, me shtyp shkronje në qytetit. Dhe me pëndën e mjëgjenit, rejtë drejtë e shkrepe vendit. Dhe me pëndën e mjëgjenit, rejtë drejtë e shkrepe vendit. Dhe me pëndën e mjëgjenit, rejtë drejtë e shkrepe vendit. Dhe me pëndën e mjëgjenit, rejtë drejtë e shkrepe vendit. Veçoja, në veçanti, dy shpërblime që kanë zonë vend në bagajin e krintarisime dhe ajo është dy palë robe kostyme kombëtare të ndjerit, këngëtarit tonë të madhë legendarë, Çamili i Vogël, sepse unë kam bërë dy libra për te, një monografi kushtuar jetës dhe krintarisë së Çamilit i Vogël dhe në librin e dytë i kam ba për mbledhjen e gjitha këngëve që ka krijuar Çamili i Vogël dhe i kam deshifruar me nota, me tekst dhe ja kam botuar me rastin e 15 vjetorit të vdekjes së tij. Kjo ishte ëndra e madhe e jetës së tij që fatkeqisht ai i mbylli syt pa u realizuar kjo dëshirë. Por këtë amanet unë e kam realizuar dhe për këtë nder familja e Çamilit i Vogël mi ka dhuruar komplet kostymet kombëtare të Çamilit i Vogël, të cilat unë i baj me krenari të madhe. Dhe sigurisht se shikuesit tuaj do të kenë rast më vonë që të më shohin pikrisht të veshur me kostymet e Çamilit të Vogël. Stole di pishti
Gëzimi tjetër, shpërbimit tjetër që me bën të jem shumë krenar, është plakati i heroit kombëtar Muj Krasniqi, që para 3 vitesh me është ndarë në festivalin tradicional të Klines, i këndojmë liris, ku aty jem shpërblyer për tekstin dhe këngën më të mirë të këti festivali. Por ka shumë e shumë paraqitje të mijat, të cilat do të menin shumë kohë, po për hir të respektit ndaj shikuesve dhe ndaj televizionit nacional të Shkupit, duhet të them se krahaskrimtarisë të mia kompozimeve që i kompozoi këngë artistike me tekst dhe melodi, përveç qinda albumeve muzikore që i kam të publikuar deri me tani, në bagazhin tim krijues deri me tani frymojnë edhe 14 vepra origjinale, libra me këngë të cilat i kam krijuar vetë dhe i kam botuar vetë me buxhetin tim personal. Në fund poshtoj se asnjëherë në jetë nuk kam qenë këngëtar komercial, pra nuk e kam komercializuar asnjëherë këngën dhe kur në jetë nuk do ta komercializoj, kështu që të gjitha incizimet e mia, albumet muzikore, por edhe 14 vepra të botuara deri më tash, unë i kom botuar me buxhetin tim familjar dhe i kom dhënë shpërblime adhuruese të këngësime, sepse asnjëherë në jetë nuk i kam dhënë të drejtë vetes që të përfitoj materialisht nga krijtaria ime, nga kënga, sepse kënga është e shpirti krijues të popullit dhe ajo do të frymoj gjithmonë në shpirtin e popullit, edhe atëherë kur një ditë as unë nuk do të jem, kënga ime do të frymoj krenare në kudo në shpirtin dhe trungun e popullit shqiptar. Yeah.
На монастир іша пара мосе 30 вітеш, цепце іште Андре ім'я, це та візитой, кет дєпте культуру шіптара. Дхе ми куйтуат фаре мір, кур шкум іште пак мрамі, ортен е мрамис, дхе не долем це та візитоем кет читет те лашт. Дхе аты дуке мисуар пор історикун, këti qiteti mua me kapluon emocione shumë të ndalë, kështu që duke shetitur buz valve të drum të lumit Dragori, me njëherë në imaginatën time linden tingujt e parë të këngës dhe vargjët e para të cilat e titulova kur shkove në manastir. Dhe dal nga dal aja këngu popularizua shumë, kam provua edhe pas meje disa këngëtarë të tjerë që ta këndojnë, por ajo është komponim edhe teksti imi autorial, personal. Edhe më vonë nga këto emocione të mëdha, më ra në duar edhe një tekst tjetër, i cili i kushtohet bashkimit e manastirit, tekst ky i profesor doktor Reshat Nexhipit, të cilin e përshëndes përzemërsisht dhe i uroj jetë të gjatë, sepse ka bërë një punë jashtëzakonisht të madhe në ndriçimin e historisë tonë kombëtare në veçanti për manastirin dhe presmen. Dhe këngën, vërtet tekstin kushtuar bashkimit të manastirit, të këtij autori unë e kompozova me knasi edhe vitin e kaluar, duke falendëruar përzemërsisht drejtorit të festivalit Zëri i Alfabetit nga manastiri, zotëriut dhe kolegut, mikut tim shumë të dashur Habib Rushani, mu bë ftesa që të jem pjesëmarrës në Kosova në atë festival që i kushtoi 99 vjetorit të Kongresit të Alfabetit. Aty isha edhe me një kolegët time që e këndon të këngën time për bashkimin e manastirit, ndërsa unë e këndova këngën time kur shkova në manastir, të cilat u pritën mjaft mirë nga publiku. Kam informacionet e sigurta sepse edhe shikuesit të televizionit të Shkupit e kanë mirë pritur këtë festival, por unë nuk mund të ikë një realiteti shumë të madhë që punën dhe meriten më të madhë të këti festivalin nga ana e profesionalizmit e ka bërë miku, kolegu, profesionisti i dalluar i kësaj shtëpie, regjisori i mirënjohës shqiptarë, zoti Afet Miftari. Sepse pa dorën mjeshtrore të këti regjisori, ai festival do të delte shumë i zvetë. Por unë shpresoj se si vjet është 100 vjetori i këti kongresi, shpresoj se sërish do të jemi të gjithë së bashku aty dhe manastiri në 100 vjetorin e vetë do të ndriçoj si kur ma parë. Në prezent
pridhër shqiptari. Çamëria, cinga verio e gëjëria, ucin blava e kusia, vinë shqiptar nga cita të reva, Kumanova e Preshevë, shkupis druge manastiri. Duan bashkim këtë rungiliri, të më dajnë mas pisat spe, për një kom për një atë dhe, të bashkuar të për sigure. Në një flamure hey, me prizelat dhe cërshori lidhja jo në je honumori unë dhe sartër shqiptare zdom sultanas pashalare unë dhe sartër shqiptare zdom sultanas pashalare. Kanade të luftojnë për vend të vet Ne Kosove duka qim Sjallë Prishtina po në prim Kratë në cilë Shqipja i shtrine Se të mali dule lirine Mitë sopullin i kacjanik Me shumë trima si kreshnik Ushtri turke i dule në prite Me o maktirën me i korite hey, Vreton vason Sulejmani Dherle sy i kish sultani Sabri beve dhe naimi Si ljova e zemër trimi Sabri beve dhe naimi Pushka astika, ljuta shkrepa cejpa të tibra Emri tim vet në shumë libra Co këto libra ish pletoj, me shëmangje i ledoj Rilin dasit i kujtoj me Ka me jetësha ju kushtoj me I kujton me kënari, që kanin e histori Që kanë randalitar të lirise Ka rritë pa menë zishë përise
tregoj rrugën e liricet, i dha dritën vegelicet, tregoj rrugën e liricet. Cënga Feneria kam pas dëshirë që t'i shënoj, të gjitha këngët që i dëgjoj, kudo që i dëgjoj, i shënoja ato, që t'i ruaj. Mirë po, këtë punë e kom bërë si fëmijë duke mos ditur se çka jam duke bërë. Por me kontaktet e mia të para me etnomuzikologun e shquar kosovar të ndirin Lorenz Antoni, mora një frymëzim shumë të madhë, sepse ai njeri më ka mësuar shumë çka në jetë. Dhe ai është autor i 7 veprave të folklorit muzikor shqiptar, 7 vëllimeve, ku bojnë pjesë një numër i madh i këngëve burimore që unë ja kum kënduar të ndirit. Dhe ai më thoshte, çdo gjë që do dëgjosh në popull është vlerë e popullit, andaj ajo duhet të shënohet, duhet të ruhet dhe të kultivohet brez pas brezi. Kështu që, prej atëherë, deri në ditët e sotme, përveç krimtarisime autoriale që kam në bagazhin tim krijues mbi 2000 vepra të krijuara dhe të kompozuara, nga fundi i hambarit të këngës popullore në fundit të shtëpiak gjinden dikun afro 6000 këngë të mbledhura, të shënuara dhe të deshifruara. E ëndra ime jetësore është që ato këngë një ditë të botohen të gjitha dhe të gjenden kudo në bibliotekat tona kombëtare dhe në duart e lexuesve shqiptar. Ëndra ime,
ka qenë që një ditë edhe unë të jem meditar në dorë. Për të bërë mësuës meditar në dorë, më kanë frimzuar mësë shumë të veprat e migjenit. Sepse edhe unë në atë kohën time isha një migjen i vogël, apo një lull i votër, sepse jam rritur në kushte shumë të vështira ekonomike. Kështu që ja arrita qëllimit më në fund, dhe në vitin 1970, kam filluar për herë të parë të punoj si arsimtar profesionist i edukatës muzikore, ku vitin e parë kam punuar si pedagog muzikor në fshatin e lindjes sime, për të vazhduar më pastaj në shumë shkolla fillore dhe të mesme të Kosovës, pastaj në Prishtinë, në Gjilan, asnjëherë nuk e kam ndalë aktivitetin edhe pedagogjik, por edhe mbjelljen e dashurisë së këngës tek brezat e ri, ku kam formuar, ku do që kam punuar shumë grupe muzikore me nxënës të shkollave, por njëkohësisht kam themeluar shumë grupe e ansamble muzikore që të kontriboj dhe të ngris vlerat e folklorit tonë muzikor ku do që të jem prezent.
Të shumë e vërtet, sepse pa modesti po e them, se nuk jam njëri që dëshirë të lavdrohem apo të stërmadoj punën time profesionale, por asnjëherë në jetë nuk kam qenë këngëtar lokalist, por kam qenë këngëtar me bagazh gjithë këngëtar. Kam krijuar vepra për gjitha trove shqiptore, duke filluar nga Vlora Heroike, Kruja, Skënderbeut, pastaj gjitha trove tira shqiptare, për Çamerin, Kullat Aliposht e Pelenes, pastaj për Plavën e Përgusin, për Ulqinin, Tivarin, Luginën e Përsheves, Kumanovën, Shkupin, Tetovën, Goslivarin, Trimat e Zajazit, Trimat e Ballkomtar, Trimat Kërçovar, deri tek mënastiri, kështu që lirisht mund të krenohem se veprat e mija, në veprat e mija, frymojnë të gjitha trohe shqiptare, frymojnë edhe të gjithë patriotë shqiptare. Me këtë rast, bashkëpunimi im gjithmonë ka qenë në kontakte vazhdueshëm me vëllezërit dhe motrat an e kanë trohe shqiptare, ku rasti më i freskët është rasti i sotëm, që shoqëria muzikore folklorike nga Gostivari Molsia gjendet në këtë emision jubilar së bashku me mua, gjë që knasin time shpirtërore sot do të ndajmë me ta. Unë i uroj, i përgëzoj dhe dhash Zoti që edhe në përvjetoret e tyne, po edhe në përvjetoret e gjithë artistëve dhe shqiptarë, të jemi gjithmonë kështu të gëzuar dhe të bashkuar. Thank you.
Mesazhi im si këngëtar i vjetër dhe si pedagog muzikor është që në radhë të parë ta duam vlerën tonë. E pastaj, nëse dim të duam dhe të smujm vlerën tonë shpirtërore, kombëtare, do të duam edhe do dim të ta duam edhe vlerat e të gjithë popujve tjerë pa dallim kudo në botë. Pra, nëse mundohemi që të paraqitemi se e duam kulturën e popujve tjerë më shumë se tonën, atëherë e gënjejmë vetveten dhe e gënjejmë edhe publikun tonë që e kemi. Sepse gjuha e nënës është më e ëmbël se të gjitha tjerët. Por, kur kemi sheqer ëmbëlsirë në shpirtin tonë, atëherë sigurisht se do të kemi mundësi se të ëmbëlsojmë edhe shpirtat e popujve tjerë.